E pa dëgjuar më parë, i gjithë shati në dietë, banorët do psohen njëkohësisht. Bashkia e Naron në Spanjën veri perëndimore ka vendosur të do psohet kolektivisht. 39.426 banorë të saj kanë ndërmarrë një nismë inovatore për të përmirësuar shëndetin e tyre, të humbasin 100.000 kg në 2 vite. Një dietë e shëndetshme, stërvitje të rregullta dhe kontrole mjekësore janë baza e programit në të cilin i gjithë komuniteti ka të njëjtin objektiv, të humbas peshë në mënyrë të shëndetshme. Banorët mund të ndjekin planet e hartuara nga qeveria lokale shëndetësore, ndërsa restorantet do të ofrojnë vetëm menu të shëndetshme. Komuniteti është i fokusuar të bëhet i shëndetshëm dhe kemi vendosur si objektiv të humbasim 100.000 kg, thot Carlos Pinero, doktor. 6 nga 10 banorët e Naronit janë në fakt mbi peshë. Obeziteti në komunitetin autonom të Galicis, ku edhe gjendet Naron, prek rreth 20% të popullatës, krahasuar me mesataren prej 17% të Spanjës. Sidoqoftë, mjeku Pinero insiston se programi nuk është lançuar për shkak se problemi është më i egzageruar në Kalici, krahasuar me njësitë e tjera spanjolle apo ato europiane, por me qëllim që të ndërpritet tendenca globale për obezitetin dhe të luftohet sëmundja. Si pas planit, një sasi ekuivalente kilogramësh në ushqime do t'i thurohet organizatave bamirëse.